Falemnderit shumë për pështetin Kejbe, a? Edhe nëse s'dilim me më ponë natur, s'ini fonsat vërtet, a? Jusë, bëhe e gari se... Ata s'kini mundësi, mëni me pocket video, shpët edhe shpesoj që pa ka bunt mund që... Po të... TD, lët! Kati... TD... Shumë, lët për do kësh... Skibe, të kështë do të lisë më ponë... Do të me t'jik në ajen... Do të vëllëm... E onë... Shumë cute, shumë mirë... Onë preken zë... Në është në bubë të lëvësh. Falemderit dhe lështë shumë. Për një me adekë unë. Anetët, provësh. Once I thought you were mine, baby. We're safe and sound. You got me waiting, I'm on fire. Ode ljoti. You got me waiting, my desire.